Pikërisht nga Firenze, Italis, nga ku kishte origjinën Gerardo Bozi, arkitekti dhe urbanisti I cili projektoi planin italian zhvillues të Tiranës, nga njëjta origjinë vjen sot për të na folur për 2 projekte të tij në Tiranë. Arkitekti I mirënjohur në Itali, por edhe përtej saj, Marco Casamonti. Do të flasim sot për projektin e mjaft komentuar të stadiumit Air Albania, gjithashtu edhe për Forever Green, të cilën Casamonti refuzon të quajë qellë gërvishtëse, por një kull shqiptare. Zoti Casamonti, së pari dua që t'ju falenderoj që ju përgjigjet ftesës tonë për të bërë pjesë të programit Habitus. Ju jeni autor I projektit të stadiumit Air Albania dhe pyetja ime e parë për ju do ishte kjo. Sa studioja juaj ka treguar kujdes sa I përket memorjes historike, duke qenë se stadiumi Air Albania vjen në të njëjtën hapësirë. Vjen aty ku ka qenë Kemal Stafa. In the past there was a big discussion if it's better to build a stadium exactly in the same place of the original stadium or to build a stadium outside of the city. I think that the government and the Federation of Football Association takes their right decision to preserve the soul and identity of this place. But there is the problem of relationship of the monument designed by Gerardo Bozi. And we decided to share the contemporary vision of this new stadium and at the same time preserved the heritage and the beauty of the monument, the original monument. And we realized an incredible bridge over the monumental facade. And I think this is the best way to combine, to share the past, the present and future. So in this building, when you visit the stadium, you feel and you understand exactly, in Piazza Italia, you understand exactly what we think regarding to preserve the heritage. But at the same time, you feel that you are in a new space. And if you try to combine in good way, past and future, you create the present. Ka qenë qëllim që stadiumi Air Albania na vi si një landmark. Sa kujdes keni treguar ju me elementet etnografik që ne gjejmë të implementuar në fasadën të stadiumit? Somebody thinks that the best way it works for an architect is to be creative, but it's not exactly correct. I think an architect is an interpreter of the soul of the place. And to be honest, in this place, from the beginning, there was the shops. If you remember the old stadium, there is a lot of shops around here. Just we redesign in good way, in a new and contemporary vision, the same soul. We developed the soul that exists before, the identity culture that exists before. And today is a nice commercial area where the people can walk. There is a bar, there is a pub, there is a normal shop, and the people can walk around here. But in the same time, it's extremely important for us that this building works like a part of the history of Tirana. This is the reason why we introduce a lot of elements that come from the tradition of the culture, Albanian culture. That's the reason why the gate, the doors of the shops is like Albanian carpet, or why the column have a print is in bas relief, there is the texture, the pattern of the Albanian carpet. Because we want that the people feel this like a friendly building that speaks the same language of them. This is a building for Albania. This is an international stadium, but at the same time is the center of the city of Tirana. And we are proud because when the people now work around here, they feel this is new center. That's the main important issue. And the people love to work in this pedestrian path. The people feel that this is a part of their history, their tradition, their culture. A mund të mendojmë që
Ky projekt largohet nga konceptimi i standardizimit se si ka funksionuar, domethënë projektimi i stadiumeve tradicionale. Yeah, usually the people think that stadium is just a sports center. That's normally, because there is a football inside and so on. But we think that this is a new model, new typology of stadium. Is absolutely Albania have one of the first contemporary stadium that exists in the world, because this is a urban center. This is not only for sports, this is for the people, for the lifestyle. It's like a theater, it's in the center because it's a monument for the city. So I'm happy because the people not consider this building like a stadium, like a sports center, but like an urban building, like a cinema, like theater, like plaza, and the best satisfaction that we have 20-25 matches a year, but for 330 days a year is a urban center. So that's the most important. Usually we consider the sports activities different from urban activities. We need to consider that sports, cultural, commercial, lifestyle need to be connected. This is the reason why I consider this one of the most contemporary stadium in the world. Projekti i ri i stadiumit është shoqëruar me një debat publik, ku ka pas mendime të ndryshme për konservimin ose për zhvillimin e projektit. Ju duhet se keni treguar një merak, si më thënë, keni qenë të vëmendshëm për harmonizimin e ansamblit të dikurshëm, që ne trashëgojmë sot projektit italian të dikurshëm. Si ka funksionuar kjo ruajtja e kësaj memorie, domethënë në aspektin e materialiteteve, po dhe të impaktit me objektet përreth? When a community is so lucky to have a historical monument, they need to preserve it, absolutely. There is no question. In my opinion, we need to preserve the Gherardo Bosio architecture and the architecture of the 30 and 40 years, of the years of the 20th century. So there is no any doubt about this. But don't mean that these spaces are untouchable. We can work with the past, because this is not a museum, this is a city for the people. We need to create new lifestyle. So, in the same time, we need to preserve the beauty of this place, like the beautiful facade of Gherardo Bosio, designed by Gherardo Bosio. We need to preserve the soul, and for this reason we preserve the stadium inside. But at the same time, we need to transform the city in comfort way for the contemporary lifestyle. And I'm happy to remove the parking from Piazza Italia. Now is a plaza, there is a concert here, there is a meeting, there is an event, because we remove the parking and we remove the street. There is a street in front of the old stadium. Now the street go underground. So we create the condition for the new life, but in the same time we preserve the fantastic heritage that Tirana have. So that's important. And don't feel that history is untouchable. History is a part of our life. So we need to work together and consider that this is a monument, this is untouchable, absolutely. We demolish the building, but not demolish. We disassemble and reassemble later. But in exactly the same way. We have had a very good discussion with the Culture Ministry, Albanian Culture Ministry. We discussed a lot in what way we need to preserve and what way we redesign the plaza. The travertino is not original, it's new travertino. The red carpet, the red travertino is new, but it's completely connected with heritage. So we need to have this sensibility. For me it's special because I'm Italian. I was born in Florence. Gherardo Bosio was born in Florence. After 8 years, I have the responsibility to preserve the idea of Gherardo Bosio, but in the same time to grow up, to increase the quality of the dream of Gherardo.
Sa i përket Forever Green, desha t'ju pyes nëse është e vërtet se te ky objekt gjem element mirëfilli të arkitekturës lokale, kur kthehemi nga e shkuara, dhe cilët janë ato? Yes, first of all, the new name of the Forever Green Tower, that's the name of the competition, is Alban Tower. Thanks to the honor that investor realized this tower. And secondary, but last but not least, is important. This is not a skyscraper, it's not a high-rise building, it's in a tower. And the idea, the inspiration, come from the old tower that we have in a lot of places in Europe, in Italy, like in Albania, because the skyscrapers is in a USA theory. One basement, one ground floor, and a lot of floor equal, and one roof is an extrusion. That's high-rise building according to the American vision. According to the European tradition, this is a tower because a tower having a body and change the shape in relationship of the floor. So this is exactly this. And I don't know, if you think to Milano, the Torre Velasca in Milano have changed the shape, but also if you think to the Torre di Arnolfo in Palazzo Vecchio in Florence, have exactly this shape. Is a smaller, is a thin in the lower part and become bigger on top. So this is follow exactly this theory. So in my opinion, this is not a high-rise building, this is not a skyscraper, this is exactly a tower according to European tradition. Sa ju jeni marrë me studimin e kontekstit dhe cili është përfundimi i një peizazhi urban, nëse mund ta quajmë kështu? This tower is exactly represent the urban condition of the city of Tirana, because city of Tirana is divided in two axes, Cardo and Decumano, according to the idea of Armando Brazini in the beginning and Gerardo Bosio in the end. And the tower is divided in two axes, and these two axes replicate exactly the urban structure of the city. So it's divided in four, no? And that's very important. Secondary, there is no glass facade. There is a windows, like all the building in Tirana. So I want to realize a tower that is not completely in glasses of a curtain wall, but have a windows. And first of all, understand the feeling of Tirana, divided in four axes, north, south, east, west. And there is a strong relationship with the urban condition of the city and the architectural structure of the tower. So that's very important, because the people don't understand immediately, but you feel that there is something that connected the building and the city. That's important for me. Forever Green bëhet një ndër projektet cilat unë preferoj. Kjo dhe për arsyeën e materialeve që janë përdorur aty. Çfarë materialesh janë eksaktësisht? Si është menduar, si më thënë, kompozimi i këtyre materialeve? I consider this tower like a tree. So the tree have a part in wood and part have a lot of branch with leaf. So also in this building, we start with the concrete with the glass inside, Murano glasses inside the concrete, like a jewelry. And this is the body. This is the wood part. And when go up, become lighter and become in aluminum in 13 different colors. And we choose the different color to create the atmosphere of the vibration, like the sky, like the trees of the... If you look at a tree, you don't see only one green. You see thousand of green. So exactly the same. Each panel is like a leaf. And this is not a normal building. It's a building that gives us the idea that they have an internal life, like a tree. Ila nuk e di nëse të kujtohet apo jo, po vjet ke qenë
Kam quajtur vajza e parë arkitekte që bëhet pjesë e Habitus. Dhe jemi prezantuar dy projekte deri diku nëse mund quhen private. Specifik, po. Ishte një dy interiere. Dy interiere, njëra ishte një. Okej. Na ka sjell këtë sezon të një projekt shumë i madh. Jemi fikse edhe në stinën e verës, jemi te Melia Durrës. Është deri tani resorti më i madh i ndërtuar në Shqipëri, aktiv në Shqipëri. Shkojmë jam kryestar, ta shohim. Impakti i parë që kanë vizitorët, edhe duket shumë madhështor, absolutisht. Më lejo të bëj një intro, një info të përgjithshme. Melia Durrës është resorti më i madh dhe i pari i këtyre kapaciteteve në Shqipëri për momentin. Ka një kapacitet për edhe rreth 500 dhomash, ka 7-8 restorante à la carte, pizzeri, ka një klub për fëmijët, ka një restorant me një pool bar shumë të lezetshëm tek pjesa e pishinës, vetë pishina kryesore ka një sipërfaqe për rreth 2500 metra shkatror, ka një pishinë të dedikuar për fëmijët, ka fusha tenisi, ambientet rekreative, ka sallën e vetë multifunksionale, ka 3 rooftops, në secili, 2 prej tyre me pishinën e tyre, pra personale, dhe po flasim për një kapacitet jashtëzakonisht gjigante për një investim shumë të madh. Gjitha këto shërbime janë edhe për standardizimin e këtij brendi? Po Melia është një brend ndërkombëtar. Domethënë në sensin që është një brend jashtëzakonisht i mirënjohur dhe mua më vjen shumë mirë që kushtet në Shqipëri janë të atilla që u bë dhe ky lloj situatë. Dhe ky brend gjeti veten këtu. Më duhet të them me shumë kënaqësi që investitori është i kësaj impreze gjigante, është Concord Investment. Edhe arkitektura nuk është realizuar këtu, është një projekt realizuar nga firma e njohur arkitektura hotelieria e Alvaro Sanz, dhe është një firmë e cila bashkëpunon ngushtë me brendin Melia për realizimin e arkitekturës, qoftë eksterierit dhe të interierit të hotelerisë. Okej, sidoqoftë ne sot kemi ardhur për punën tuaj. Dhe do fokusohemi kryesisht tek hapësirat që ju keni prekur me dizajnin. Më pata si thua shfatin shumë të madh, nderin e madh, nëse mund të them kështu, që t'jem studio Dara, të jetë kuratore teknike dhe artistike mbi gati 6000 metra katror, kryesisht ambientet e përbashkëta, flasim restorantet, baret, rooftopet që përmenda më lart, sallën multifunksionale. Harrova të përmend që hoteli ka edhe një spa gjigante fantastike. Dara është marrë gjithashtu me restorantin Level, që është restoranti top i Melias dhe Melias këtu, dhe në përgjithësi Leveli është restoranti Level është pjesë e të gjitha hoteleve që marrin brendin Melia. Pra është ai restoranti ku i themi klientët elitar gjen veten më mirë se të tjerë ose miklohen në këtë lloj forme. Kemi dhe një pizzeri shumë të këndshme, Casa Nostra. Mendoj ta fillojmë nga aty. Casa Nostra. Edhe emërtimet kanë ardhur nga vetë studio e projektimit, ai që ka dhënë idenë projektit kryesore dhe ne kemi respektuar. Casa Nostra ka përshtypjen nga italisht, është shtëpia jonë, është shumë e pastër. Interieri është pjesë e vazhdueshme e punës si studio. Po, që merreni. unë kam shumë qef interieri, ndër të tjera. Por në rastin konkret, sa përfaqësues mund quhet ky interier? Është shumë i dashur për mua, sigurisht që më përfaqëson. Domethënë unë pratikisht e kam konkretizuar, e kam sjellë në jetë, le të themi. Ishin i det patjetër, por me çdo gjë, me çdo detaj, me të gjitha zbërthimet e zbild, me impenjimin shumë të madh të ulëmtimit të tregut dhe të gjetjes së materialeve të duhura, të kombinimit të tyre, ata quar edhe, si thuash, presioni kohor, sepse ishte një gjë që duhet mbaronte, ishte një deadline shumë të fuqishëm. Sigurisht gjithë kjo dinamik mua më përfshiu aq shumë sa që unë lash
shumë punë të tjera pending, impenjime të tjera dhe sigurisht për të finalizuar të gjën që shihni juve sot. Tani është e përfunduar. Është e imja, është pak diskutueshur, e kam ky shumë raporti i gjatë. autorit me veprën dhe pasi përfundon ka një proces. Për shembull, dëgjojmë që piktorët vizitojnë koleksione. Ju e vizitoni? Po, jo e shumë sa do doja, sepse ato punët që lash, ato ja rikthyer, po sa e kthehem me shumë kënaqësi dhe me shumë nostalgji. Vërtet kam atë afinitetin edhe si thosh atë ndjenjën e gjës së dashur për mua. Do doja të fokusoheshim pak edhe tek pjesa e pizzeriisë, sepse këtu e përjeton live, si thua, bërjen e pizzeriisë, është si show më vete. Përfshirja juaj në projekt, domethënë në realizimin e këtij projekti? Deri te vendosja e vazave aty lart. Deri në ato detaje. Është një arkitekte shumë e mirë e zyrës, e cila ndryshe nga në të tjerët ka avantazhin e të qenit më e gjatë se ne, dhe ishte ajo që impenjohej për të vendosur vazat deri në nivelin e lartë. Ka qenë një proces shumë interesant, sidomos kjo prekja e fundit. Jemi në level brenda. Level quhet Level është restoranti elitar i këtij hoteli dhe në fakt The Level, që është nga vetë emri niveli, është restorant që e ka çdo hotel i brendit Melia kudo në botë. Dhe është kërkuar edhe në Shqipëri. Specifikisht është në godinë të veçuar, qofse pe kur hym është godinë e ndarë nga godina më, nga godina kryesore. Është shkputur, dedikuar një ambient i veçantë me pishinën e tij të dedikuar. Enkas në mënyrë që këtu të ndihen të mikluar ata klientë, cilët themi janë më elitar se sa pjesa tjetër. Ka ndonjë specifik karakteri i këtij restoranti? Është restorant à la carte, është restorant ku shërbet ushqimi në trajt tjetër. Është restorant ku investimi është relativisht më i mirë, më i fuqishëm nëse mund të flasim kështu, në mënyrë që të ri përshtat me... Ndërsa kuzhinën? Kuzhinën e ka të dedikuar të tij, pyetje shumë e bukur kjo, ka kuzhinë të tij të dedikuar, ka nyjet e veta sanitare të dedikuara, pra funksionon në mënyrë të pavarur nga pjesa tjetër e lidhur e gjitha e hotelit. Edhe ky është një ambient të cilin unë e kam gjetur karabina, pra vetëm kolona dhe solet, dhe gjatë procesit të mbushjes së ndërtimit e kam vazhdimisht ndjekur dhe kuruar dhe mund them edhe plot gojën edhe këtu që është thuash një vepër që unë kam shumë për zemër, sepse i kam dedikuar dhe këtij jashtëzakonisht kohë, edhe energji, edhe dëshirë për ta realizuar në këtë stad që është tani, është ndjekur jashtëzakonisht me kujdes. Sigurisht kanë qenë udhëzimeve më parshme, por dua të mburrem dhe të them që fal impenjimit të studios është arritur ky nivel dhe feedbacku ka qenë jashtëzakonisht pozitiv, pra që ky impenjim kënaqur investitorët. Jo vetëm investitorët, por edhe si thua grupet e inspektimit të firmës Melia që vinin dhe bën inspektime her pas here, pasi e pan të përfunduar, ishin jashtëzakonisht të kënaqur dhe thanë me plot gojë vetë ata që është leveli më i mirë që ne kemi. Kuadrat janë origjinale, janë realizuara nga Viktori njohur këtu. Mund të them edhe një gjë që, domethënë këtu patëm pak, si thua, mora iniciativën, sepse
Në projekt ishte, si thua, menduar që të bëj letër murale, gjithë kjo që shefti si mikrocemento, mirë po kisha pak problem pjesën e lagështisë, pjesën e ngjitjes, shkëputjen me radhë. Mendoj se kështu jemi më moderne, jemi më kontemporan në këtë pikë dhe është dhe më rezistente. Sidoqoftë, panorama më e mirë mbetet pjesa e vetradës dhe gëzohet një hapësirë shumë. Pozicionimi i atill, do të thënë level është jo vetëm për çfarë ka brenda, jo vetëm për çfarë ofron si ushqim, por çfarë ofron edhe si pamje. Dhe sa i veçantë është dhe në thua landscape-i që ofron. Dhe po të shohim, perspektiva është fantastike, mandej aty në fond duket edhe deti. Përveç çdo elementi që është implementuar këtu dhe materiali, gjithë vëmendjen ta merr kjo panoramë që përftohet nga ky restoran. Po jam në kohë që edhe level pra, jo vetëm për shërbimin, jo vetëm për arredimin brenda dhe komoditetin që të ofron, por edhe për anën vizuale, patjetër. Siç e thashë më përpara, është godinë më vete, e pozicionuar enkas në mënyrë të tillë që të shohë syri mundësisht edhe deri në perspektivën e detit, dhe është i dukshëm deti, po. Mes pishave po është i dukshëm. Pjesë shumë e rëndësishme është dhe landscape-i. Po, patjetër. Duke qenë se kemi të bëjmë dhe me një hotel i cili ndodhet në Projektet, dhe Gjiri Lalzit njihet për pishat që i ka lokale dhe përfaqëson. Duke qenë se është hotel me 5 yje, patjetër edhe pjesa e landscape-it, e territorit të gjelbëruar rreth rrotulltit ka qenë shumë e rëndësishme. Numri i pemëve është ruajtur maksimalisht, duke qenë se janë të mrekullueshme dhe krijojnë këtë japi dhe identitetit. Ekosistem, duke qenë se edhe ne vetë ndodhemi në temperatura shumë të larta në këto momente dhe besoj e ndjen që hija e bërë për tyre është jashtëzakonisht e favorshme. Edhe urime për punën shumë të mirë të bërë. I shtohet kjo punë portofolit tënd, i cili është në proces. Jeni të angazhuar, domethënë si studio dhe me projekte tjera. Patjetër, unë jam shumë e kënaqur për këtë projekt, shumë e kënaqur që isha pjesë e një supermarket të tillë. Por tani nuk do ta mbyll këtu. Dua që të tregoj edhe një vilë individuale, dhe ajo ndodhet pranë Projektit, dhe aty do dua të shpreh lirshëm perceptimin, patjetër që lirshëm, po dua të shpreh perceptimin tim për mënyrën se si konceptohen dizajnin e landscape-it, sepse ka një element shumë të bukur aty që një pishim jashtëzakonisht të bukur, dhe pjesën e interior dizajnit, si e perceptoj unë për një vilë individuale, për nuklin. Është projekt i mbyllur? Ne gjem të realizuar tani. Të realizuar çdo gjë. Është shumë mirë kur prezantojnë projektet të mbyllura, sepse shpesh herë na qellohen që shkojmë në proces dhe jo kollaj perceptohet nga publiku. Jo, jam kujdesur vetë personalisht që të mbyllet çdo gjë dhe të jetë çdo gjë në vendin e vet. Pra një kompleksi të ndërtuar vitet e fundit në gjirin e Lalzit, shumë pranë detit dhe mes pishave, Dara Arkitektur, sapo ka përfunduar realizimin e projektit të një vile rezidenciale. Ila në sjell nga dizajni interieri i një hoteli, hotel që është i standardit ndërkombëtar, tek një vilë. Tek një nukël. Po, tek një nukël. Sa mund të kërcënohet një arkitekt, një autor që të bie në këtë, nëse mund ta quajmë thonë za monotonin e gamës së stilit që ai eksperimenton në dizajn. Do të thënë nga projekti në projekt, përmes karaktereve, si më thënë është, kërcënohet nga një stil? Kërcënim nuk do thoja, por që ne kemi dhe arkitekt me famë botërore, që stili i tyre unik evidentohet kudo. Përmend Gerin, Frank Gerin, ose një arkitekt dizajner shumë interesant, Karim Rashid, për shembull, i cili ka atë ngjyrën pink, e ka të vetën. Kështu që patjetër gjithë arkitektët fusin edhe shpirtin e tyre, edhe idetë e tyre, edhe çfarë do donin ata në perceptimin e tyre, në botën e tyre, të
të ishte më e mira dhe më e bukur për çdo ambient të cilin marrin përsipër. Kështu që është e paevitueshme. Patjetër një arkitekt duhet njohë mirë stilet, historia e arkitekturës ta bën të mundur, që edhe materiali, si thua, fotografik ta bën të mundur që ti të mirë përcaktosh stilet. Është shumë e rëndësishme dhe si thua është pjesa empatike apo pjesa njerëzore pastaj arkitektit që të dëgjojë dhe klientin, pra si thua personin që i beson aftësive të tij për të për të nxjerrë në pa më të mirën e tij, dhe janë shumë elemente, janë gjithë ta element të cilët asemblohen, shkrihen Unë quajta dhe faktikisht rezultatet. personim, po një farë forme kam përshtypjen që mund të jenë dhe element që japin dhe identitet një autori ose një studioje. Po edhe vetë veprës. Do me thënë, me gjitha element që përmenda unë, çdo vepër ka, çdo projekt, ka, si thua, atë identifikimin, identitetin e vet, nëse mund të identitetin e vet. Kështu që mund të duket pak ilt këtu, mund të duket pak ilt edhe tek Melia që pam, po është e paevitueshme dhe është pjesa më e mirë dhe më e bukur e iltës, mendoj. Dhe kur them ilta, flas gjithë kolegët e mia. Kështu që është pjesë e bukur, kjo është energji pozitive që i futet çdo projekti, pavarësisht nga stili. S'do marrim kohë për teori më tepër, kalojmë në praktikë dhe deshëm një prezantim, domethënë duke u referuar nga struktura, besoj se ju e keni marrë në strukturë këtë si objekt, deri në zhvillimin final të projektit. Për të bëj pak historik, është një vilë që i takon një fshati me vila, shumë pranë Projektetit. Kur jam prezantuar me projektin, siç e the vetë, ka qenë në fazat e para të karabinas. Zgjidhja që i është dhënë ishte me 3 dhoma gjumi në... Zgjidhja është klasike, ndetja në katin për dhe, ka dhe një dhomë gjumi për misht, cilët klientët e mi e donin, dhe janë 3 dhoma gjumit në katin e sipërm, të ndara specifikisht një dhomë është për 2 vajza, një dhomë është për djalin dhe një dhomë është për çiftin. Familja përbëhet prej 5 personash, por koncepti dhe ideja tyre të qiuarit të kësaj shtëpie, rezidence, plazhi, ishte me miq edhe me familjar. Kështu që ishte shumë e nevojshme që të ruhej edhe dhoma e gjumit për persona që do vinin ta frekuentonin njëkohësisht. Reflektohet kjo gjë dhe të trapezaria, dhe të 3 stolat që janë këtu. Domethënë ideja është që do ta shohim në përjashtë. Është një hapësirë që mirëpret njerëz të tjerë, jo vetëm familjen. Sa ju keni luajtur rol në shpërndarjen e hapësirave, në shfrytëzimin e hapësirave, në konceptimin më saktë të shfrytëzimit të hapësirave? Po mendoj që roli ka qenë vendimtar. Unë momentin e parë vetë kur u futa, kur më bë prezantimi i projektit dhe erdha pas kantierin, në momentin që hapa derën kryesore, këtu ishte realizuar pjesa e shkallëve, betoni shkallëve, dhe ishte realizuar dhe një mur tulle me konceptin që në pjesën ku ndodhet ndriçuesi do ishte një derë që do shfrytëzohej, ishte koncepti i shfrytëzimit të nënshkallës. Dhe nuk më pëlqeu impakti, sepse fill pas asaj është dera e dhomës së miqve, fill pas asaj është dera e lavanderisë dhe ishte edhe dera e tualetit të katit për dhe ishin 4 dyer në impakt të parë që merrnin komplet vëmendjen dhe jo për mirë nga komplet pjesa e hapësirës e open space-it që ishte i dedikuar pastaj pjesës ndetjes, gatimit dhe ngrënies. Dhe nuk më pëlqeu kjo gjë. Dhe kjo është gjëja e parë që sugjerova klientit, që këtu në momentin e parë që hapim derën duhet të shohim diçka që të ketë vlerë, të jetë pikë fokale, jo të na denigrojë shikimin. Dhe mendoj se deri diku ja kemi arritur, jo deri diku, mendoj se ja kemi arritur, pse të vë hije dyshimi, domethënë. Dhe unë punova pak edhe me pjesën e rampës së shkallëve, 2 shkallët e para, siç e shikoni, i kam elevuar në trajtën e të perceptuarit, sepse kanë kontrast, domethënë trajtohen me qeramik të errët, është amplifikuar pjesa e dizajnit edhe me ndriçimin e fshet, i cili më vonë kur bien dritat krijon një mood, një përjetim jashtëzakonisht interesant. Dhe kjo më ka shërbyer edhe si platformë pastaj për të krijuar këtë vazo gjigante, këtë akuarium të stat që i them unë, me gjelbrim. Dhe koncepti ka qenë që mbi këtë platformë të madhe të rinte monolite,
pjesa e dy rampave të shkallëve. Dhe po të shihni shkallët janë trajtuar në detaje. Këtu nuk ka as bazamaku më sipër pjesës ballinës, nuk ka plintusa, është do element shumë i pastër, është punuar me 45 gradë. Korrimano është transparente në mënyrë që të lejohet të lexohet sa më mirë gjithë kjo loja e volumetrive e mbështetur në këtë lloj platforme. Kam eliminuar kështu dy dyer. Përpos kësaj është kërkuar ky lloj eliminimi në thonjza vizual dhe po ta shihni dera, ky momenti këtu, kjo linja dhe që dallon vetëm nga doreza dhe që ndjek komplet pjesën e tavanit, se me ky gjys portiku bën të mundur që me këtë derën a filo, që i themi në arkitektë, pa rafsh me murin, gati eliminohet dhe dera e tretë. Dhe vetmja derë që duket, edhe ajo e pozicionuar mirë, është dera e dhomës së miqve. Edhe gjithë ky moment, që unë e zgjata shumë, po vërtet e kam shumë të rëndësishëm. Po përfshihet shumë bukur edhe në gjithë pjesën e ndëjtjes. Dhe krijon një welcome shumë interesant dizajni, po themi. Një gjë tjetër shumë të rëndësishme, kam edhe pjesën e murit ku ndodhet oxhaku. E kam shumë për zemër këtë dizajn, sepse realisht është goxha i guximshëm, nuk doja të kisha vatrën të mbuluar me gips, të veshur me diçka dhe në krah të saj televizorin. Nuk doja të modulin repetitiv klasik, kërkova diçka ndryshe dhe si thua vërtetësova akoma dhe më tepër shkallën e dizajnit. Po ta prekim këtë moment, këtë elementin këtu, ky është mermer dhe është punuar si tekstur 3D. Pra përpos të panelit që ka pas ti, që është panel i drejtë, është edhe pjesa e këtyre rigave që bëjnë ato efektin 3D, i inkorporuar në klapa, si thuash, brenda dy elementeve bronzi. Mbrapa televizorit është dhe një grob ku kalojnë gjithë elementet teknik, pra ka shumë element që trajtohen bashkë. Edhe merr vëmendjen dhe ky duhet që sigur e pushton gjithë ambientin e ndonjës. Po është përfshirës, për mendimin tim, është përfshirës. Domethënë kaq në sy bie, saqë automatikisht dhe kur hyn përpos shkallës, që më bëra gjithë atë intro, është edhe oxhaku që është dhe gjithashtu dhe ai pik fokus shumë e rëndësishme dhe të tërheq vëmendjen. Më krijoi domethënë një kështu kujtesë, mbaj mend që edhe tek prezantimi i vjetshëm ishte dhënë një rëndësi të posaçme oxhakut. E kam shumë, nuk e di pse më duket shumë i rëndësishëm që të... Domethënë është e vërtet kjo, që unë konfirmoj. Është e vërtet. Dua që të kem një pikë fokus gjithmonë në një ambient, pse jo më shumë se dhe një, por oxhaku nuk dua ta kthej në art, domethënë të kaloj në instalacione hapësinore gati. Se dua të ndërthur këto element. Hapësira e unifikuar, po themi, përfshin edhe pjesën e gatimit, që e ke përballë. Jam munduar ta mbaj në minimum. Do me thënë në minimum minimaliste si dizajn për syrin. është shfrytzuar më së miri, kam arritur të nxjerr edhe një ishu ku mund të hahet mëngjesi, por gjithmonë pa lënë absolutisht në arrest, madje krejt e kundërta është trajtuar si moment më vete dhe pjesa e trapezarisë, që siç e shikon është edhe për 8 persona. Dhe si thua amplifikohet dizajni i saj edhe nëpërmjet sfondit që ka në krah, por edhe me këtë ndriçuesin e bukur dizajn, ku realisht unë dua të ndalem, sepse përveç ndryshimit teknik, që është shumë i rëndësishëm fill pas dritës natyrale, që u e pat se sa bukur hyn, ndriçimi difuz që fola më përpara, që më pëlqen shumë, ndriçuesit e tjerë jam munduar të zgjedh sa më arkitektonik. Dhe këta ishin pjesë e ansamblit të gjithë elementeve të mirë përzgjedhur të interierit. Kështu që kisha shumë të rëndësishme që dhe ndriçuesve të jap atë vlerën e vërtet që kanë. Kam një moment interesant, është pjesa e shesh pushimit, ku përveç se këtyre elementeve të ndriçimit që vazhdojnë me idenë e të qenurit element arkitektonik, jo thjesht element ndriçimi, unë doja të fusja edhe këtë elementet etnik, është marrë në Kruj, është një sënduk i vjetër. Nuk më rrinte asnjë gjë tjetër në këtë hapësirën këtu përveç se këtij. Dhe po ta shohësh është shumë e pastër si volumetri pjesa shkallëve, as piktura plotësuese, as në një element tjetër dekori. Dhe kjo është e përfunduar, nuk do ketë më. Vazhdojmë.
korridori zonës së natës, kati të parë, 3 dhomat e gjumit, korridori së është i pastër, ka këtë elemente natural që është shumë interesant, si vjen drita naturale deri tani. Kemi dhe këtë momentin këtu, është kjo nikja, kjo futura, cila është shfrytzuar me dollap e gjitha, totalisht, në mënyrë që dollapet nuk janë asnjëherë pak dhe është gjithmonë utilitar. Dua të shoqëroj tek dhoma matrimoniale, dhoma e çiftit. Kjo është dhoma martësore, dhoma matrimoniale, bashkëshortore. Po faktikisht mua vëmendjen më tërheq gjithë kjo vetrat që është e plotë dhe pishina e cila duket kur e vepër. Pishina që është jam vitort, është, nuk di, një ndër kërkesat e para realisht. Është, si thua, bler enkas kjo vilë që të kishte këtë territor dhe një ndër kërkesat e para, nëse mund ta them, ka qenë unë dua një pishinë shumë të madhe për mua, për veten, për familjen time, për fëmijët e mi. Dhe pishina ka gati rreth një sipërfaqe për rreth 80 metra shkatror të shfrytzueshme. Edhe këtu është ndërhyrë në anën funksionale, ka qenë kjo kthina këtu që tani është për zonjën, është zona e saj e bukurisë, po themi. Kjo ka qenë dedikuar në projektin fillestar për garderobë, por unë eliminova këtë gjë dhe këtu, përballë me ty, i gjithë muri është dollap dhe është kërkuar një lloj dizajni atill që të ngjajë si bazeri, si veshje muri. Dhe në cep fare në korner është edhe kolona e detyrueshme prej tubit oxhakut që pam poshtë. Dhe ajo kolonë dhe një kolonë tjetër konstruktive ja kamufluar më së miri në trajtën e kanateve ritmike. Është kërkuar edhe ai dizajni me HPL që imiton nërmerin. Është i kërkuar ai dollap dhe unë mendoj se është arrirë situata. Ka dimensionet veçanta, është asimetrik edhe vetë krevati, ndërkohë është bërë dhe një lidhje me tualetin e dhomës matrimoniale me një dritare që në momentet caktuar hapet në mbyllet berdhja sipas dëshirës, për të krijuar një lloj koneksioni, një lloj interaktiviteti. Ida, mund të konsiderojmë pishinën si një ndër ndërhyrjet tuaja te kjo vilë, ndërhyrja më e madhe? Po, me plot fjalën po. Ishte si kërkesë specifike e klientit kur u dha projektet e tyre dhe kur u krijua lidhja me studion, që kam bler një vilë, ka një territor të caktuar prapasaj dhe unë dua që të realizoj aty patjetër një pishinë sa më të madhe të mundshme për familjen time. Dhe pa frikë të unë mund ta konsideroj si projekt më vete, abinuar ata të çuar pjesës së interierit pastaj. Është një pishinë relativisht e madhe, është rreth 90 metra katror sipërfaqja me ujë. Pishina ka ekzistuar më përpara këtu apo? Jo, këtu ishte, domethënë, vila dhe territori prapas saj. Ky në këtë moment që jemi ulur ne, ka qenë një pirg i madh me dhe këtu është bërë projekt më vete, projekt konstruktiv, është kontraktuar konstruktori, ka bërë zgjidhjen me armim, me betonim, janë bërë betonime, janë ndjekur punime në mënyrë që dhe kuotat ishin të atilla që në momentin që hapeshin vetratat ne të kishim kuotën 0 si brenda ashtu dhe jashtë. Pishina në vetvete është jashtëzakonisht komplekse, siç e shikon ka një kaskadë të vetën e cila ka impjantin e vet të punës, është elementi dritave, është një jacuzzi që ka gjetet e veta, është platforma ku vendosen pjesërisht të zhytur shezllonët, është edhe platforma aty që ka të dyshekun e madh. Pra, është zbritja në pishinë nuk realizohet me ato shkallët e inoksit, por realizohet me shkallë më vete. Dhe domethënë kjo është një pishinë kontroverse në çdo element dhe në çdo zë të vetin që e përbën. Unë jam munduar të bëj një gjë ndryshe, të sjell një gjë ndryshe. Duke qenë se është një vilë e pozicionuar jo në vjen e parë të Projektetit, por ne shohim që ka në background shohim gjithë kurorën e pishave. Shfrytëzon dy element të rëndësishëm, edhe aspektin ujor, që ka këtë privat, po ka edhe panoramë. Patjetër, landscape është fantastik.
tjetër gjërat edhe që ka dhe vetë kjo vilë si territor, si rrallë nga vilat e tjera, ndryshe nga vilat e tjera është që ka 4-5 pisha të larta. Pothuajse asnjë nga vilat e tjera nuk ka kaq shumë pisha brenda është përzgjedhur me shumë zgjuarsi ose me qëllimin, me vizionin që në fillim të realizimit të kësaj gjëje që ne po flasim. Ne këtë kompleks turistik e kemi vizituar për disa herë, por kjo vilë që ne shohim sot duket sikur ka fituar një autenticitet, domethënë vetvete me ndërhyrjen që kemi bërë. Ky ka qenë edhe qëllimi, dhënia e një identiteti. Dhe mendoj se është arritur. Extra Real Estate na ka treguar për gjatë këtij sezoni se ka një vizion më së të qartë për të ardhmen e punës në industrinë e real estate. Ndërkombëtarizimi i tregut të pasurive të patunshme duke marrë shkas nga suksesi i punës në Dubai. Amarildo Sterkaj dhe Kristian Cuku nuk mundsojnë vetëm informacion të detajuar mbi këtë industri, por kryen mundësi edhe për të investuar në prona ekskluzive. Përvoja e tyre e suksesshme në tregun e pasurive të patunshme në Dubai është përblyer nga kompani prestigjioze si Shoba, por edhe mjaft kompani të tjera në Emiratet e Bashkuara Arabe, duke patur kështu akses të drejt për drejt transaksionesh në projektet bashkëkohore që po zhvillohen aktualisht në Dubai. Extra Real Estate siguron kështu një sukses të garantuar për të ardhmen. Studio Luce është një hapësirë dedikuar dritës artificiale në të gjitha dimensionet e saj. E konceptuar si një galeri për ekspozimin e ndriçuesave, çdo vepër ka hapësirën e saj për të shfaqur, për të soditur, për të treguar, sepse pas çdo vepre fshihet një histori, një emër nga i cili nis çdo gjë. Për këtë arsye, rrugtimi nëpër galeri është një rrugtim mes fletësh të bardha, ku në secilën prej tyre tregohet historia e veprës së ekspozuar. Si në një galeri, ne ecim mes veprave duke lexuar historinë e tyre. Të ndjekur nga një grup profesionistësh, ne në showroom presim arkitekt, inxhinier, por edhe klient të cilët duan të zhvillojnë projektin e tyre të ndriçimit që ka faza e konceptimit deri në realizimin e tij. Hapësira e showroomit është një sipërfaqe prej 700 metra katror, është e pozicionuar në 2 nivele, janë 2 nivele të dedikuara për ekspozimin e ndriçuesave dhe një hapësirë e jashtme, gjithashtu e dedikuar për ndriçues të ambienteve të jashtme. Showroomi është gjithashtu një sipërfaqe e konceptuar për të mirëpritur evente të ndryshme, evente të dedikuar artistëve të rinj ose artistë të afirmuar në fushën e fashion dhe lighting dizajnit. Gjithashtu zhvillohen evente që lidhen me prodhues të ndërmarrjeve të ndriçimit që i gjejmë të ekspozuara në Studio Luce. Hapësira e eksperiencave është një sipërfaqe e veçantë brenda showroomit të Studio Luce, është një dhomë e errët e dedikuar për t'i ofruar vizitorëve të showroomit një eksperiencë mbi dritën në çdo moment të ditës. Përveç shumë aktiviteteve të tjera që Air Albania organizon, ditët e fundit mblodhi bashkë rreth 120 arkitektë, me qëllim njohjen mes profesionistëve. Momenti veçantë ishte kur zoti George Batsakis, menaxheri i përgjithshëm i Air Albania, prezantoi vizionin e kompanisë për të ofruar produkte të cilësisë së lartë, të cilat sigurojnë performancë të shkëlqyer.